Përshëndetje hoxha, dënohemi edhe për mendimet tona, sepse nga njëherë s'po mundem me ndalë vetveten. Përshëndetje, lutë Allahun që na bekoj të gjithëve me të mirat e tij. Parimisht në Islam njeriu nuk dënohet për mendimet e tija, përderisa nuk i man në stop mend të ato mendimet këqija, por i lufton, i largon, nuk është i kënaqur me ato mendime, edhe nuk i vën në praktik, nuk i realizon. E ke parasysh? Mendimet e mira, nëse e mendon diçka mirë, e planifikon diçka mirë, edhe pastaj nuk e punon, e ki një sevap. Por nëse mendon diçka keq, edhe se punon ata, nuk ki gjuna. Nëse mendon diçka keq, edhe e kultivon mendjen tënde non-stop, derisa të krijohet si lloj dëshire ose bindje, për shembull një haram, një vjedhje, një amoralitet. Të krijohet pastaj dëshirë, e ajo dëshirë pastaj bëhet edhe veprim konkret, themi për këtë zinxhir ose seri mendimesh dal nga dal derisa ka ardhur me u bë mëkat, atëherë secilla ka atë mëkatin e vet. Por nëse thjesht është mendim dhe asgjë tjetër nalesh me çaq pa e kultivu, s'ka mëkat, nuk ka gjuna. E nëse dëvin shpesh edhe ti e lufton, edhe kërkon istikfar, pendim të Allahu, që është i falë 2 recat namaz, për mos me të nejt ai mendim i keq, atëherë padyshim që i ke marrë këto veprime kundër mendimit keq, ki sevap. Dijeni gjë, Allahu xhaleshanuhu e di të msheftën edhe të dukshme në secillit prej robërve të tij. Kështu që mos e bëj gale, përderisa alhamdulillah je besimtar ose besimtare që nuk punon me mendimet e këqija të cilat vijnë tru.